Në tubët e ngushtë aparatit të ngushtë aparatit të transfuzionit, rjedh gjaku, rjedh jeta. Pareshtur, herë më shpejt, erë nga dal, gjaku i kuqe i freskët futet në damarte ati që vetëm përkosisht është ndarë nga jeta e madhe, e gjallë dhe e vrullshme e adëll ton socialist. Është gjak motrësh, është gjak vëlezrish, gjak i të njëti trup, gjak trup, gjaku i ynë. Rrugëve të gjëra plot ajër, dritë e diell, vërshen e vrullshme jetë e bukur e njerëzve të shëndosh, e njerëzve punëtor. Ju pothuaj se keni haruar se në jetë ka edhe smundje, edhe njerëz të smurë. I sillni ndërmendve të matere ku smuret në një afërmi, shok apo miku juaj. Dhe më mirë të mos mendosh për smundjet, apo jo. Kujtimi i tyre do të zbehte sado pak edhe gëzimin më të madh. Kujtimi i tyre do të frenonte buzqishit e lumturat fëmijëve, të nxënësve, të rinjve të dashuruar. Si do qoftë, të mos kujtosh smundjet, s'do të thosh të harrosh të smurët, s'do të thosh të harrosh të vegjëlit e smur, të rinjve të smur, të rinjve të rejat e smura dhe më të moshuarit që ndeshen çdo minutë në ambientet e bankës, të shpitaleve, në rreziqet, deri edhe në vdekjen. Dhe në kur si haruam dhe si harojmë, ata që për të rikthyer në jetën e gjallë të bukur, kanë aq nevojë për pranim ton, për fjalët tona të ngrohta e të dashura që burojnë nga zëmra shqiptare. Po, zëmra shqiptare është e një në botë bujaria e shqiptarit. Një mur pakës i lartë, një mur i thjesht ullash, vetëm një mur ndan jetën zhonë më madhe të qytetit të madh, nga qetësia e bardhë korridoreve. Por gjithnjë, ky muru ka përzyer nga dashuria e madhe njerëzve punëtor për të dashurit e të afërmit e tyre, për vëllezërit e tyre. Një bashkëbisedim i lumtur invalidësh. Janë rikthyer në jetë tamam atëherë kur kishin humbur çdo shpresë dhe u gëzojnë ditëve plot diell. Shumë ampula gjak të pastër, vëllezërish e motrash u rrjedh në dej, pa të cilat ata as do të mund të riktheshin përsëri midis njerëzve në jetën e dashur e të shtrenjtë. Zëmër shqiptare. Ndonse vendi i madh vendos të tjilë ligjet mrekullushme që do të kishin dridhur me siguri gjymtyrët kurnat të shteteve më të mdhenj e më të pasur. Vizita mjekësore falas, mjekim falas për të gjithë. Pushteti partia nuk ushtin asgjë për jetën dhe shëndetin e njerëzve. Je një shembull i vetëm nga të shumtit. Për mjekimin e shërimin e një të smurit të spitalit nr. 1 në Tiranë, u shpenzuan ju më pak se 50.000 lekë të reja. Gjëbëjnë tani dhurusit e jetës? Njerëz, si bisqet e pranverës eshme, busqishja u kalulizuar në buz. Kështu mund të busqishin vetëm të shëndoshet, vetëm të lumëtërit. Thank you.
aka kënaqësi më të madhe, aka gjë më të vyer se sa të japësh gjakun tënd. Vetëm një sasi fare të vogël gjakut për voglushët e smur, për ata që të vështrojnë me sy të kthjellët e të pastër, me sy të qiltët e të bukur që aq shumë qejve pranverorën janë, të japësh gjakun. Fare pak gjak për një jetë të ardhshme. Fare pak gjak për mira ëndra të bukura, për mira buzëqeshje. Po po, ata ndërojnë qyshtënë. Rryrja në dhëmër, operacionet në tru janë nga operacionet më të ndërlikuara, të cilët zotrojnë sot aq mirë nga kirurgët tanë. Por zhvillimi i këtyre degve të reja të shkencës mjekësore, as që mund të përfitirohet pa kontributin mjaft të çmuar të mira dhe mira njerëzve të thjeshtë, punëtorë që dhuruan falas vite me radhë gjakun e tyre. Surtout. Tu es tout chaud. Non, tu es inquiet, tu es chaud. Tu as quelque chose à dire? Lejtën sërë, të pistoli. Lidhe të drejtë. Si jemi më hungrit e qërëve? Po të më shumë zhjënë kërë në vetë, po të më pasë të më dhërë. Që falë rrasti kushtë? Që të tërme i të në shikon të kërështë, që e gjenë këtë, më dhërështë në shikon të kërështë, që e gjenë që e kërështë, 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 që e kërështë